Mos u vetmo me burimin e epshit. Mos u vetmo me një femër të huaj, po mos u vetmo edhe me objektet të cilët të shfaqin femrat huaja, qoftë gazet, qoftë internet, qoftë televizor, qoftë, mos u vetmo. Mos u vetmo. Largohu nga vetmimi. Do më thonë mos u vetmo, sepse përndryshe shejtani do të ketë ndikim shumë më të madh tek ti. Andaj islamikisht nuk është e pëlqyer që dikush të jetojë i vetmuar. Nuk është e pëlqyer që dikush të flejë i vetmuar. Nuk është e pëlqyer që dikush të izolohet prej njerëzve të vetmohet, sepse në atë rast e ka më të lehtë që të mëkatojë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Andaj mos u vetmo me shkaqjet e fitnes. Mos u vetmo me shkaqjet e fitnes. Ke kujdes dhe mos u vetmo, do të thonë, me shkaqjet e fitnes.